Pelegrinët serb tërhiqen, nuk vijnë në Kosovë. Pelegrinët serb nuk do të vijnë sot në Gjakovë. Këtë e ka konfirmuar komandanti stacionit policor në Gjakovë, Kris Gjokaj. Ende nuk ka ndonjë informacion të sakt nëse pelegrinët serb do të kërkojnë përsëri ta vizitojnë Gjakovën. Sidoqoftë, kundër vizitës së tyre sot në Gjakovë kanë protestuar qytetarët. Gjatë kësaj proteste, 5 persona janë shoqëruar në polici që nga orët e mëngjesit, si kundërshtim për vizitën e planifikuar të pelegrinëve serb në një kishë të qytetit.